Një thirrje vllazërore do t'u drejtoj sot të gjitha atyre që i shohin forcat politike me mosbesim, që janë të dëshpruar, që janë të zhgënyur dhe vazhdojnë rrugën në vetminë e tyre. Unë u them se keni shumë arsye për të qenë të dëshpruar, keni arsye për të qenë të zhgënyur, po kur nuk mund gjeni arsye për të qenë indiferent. Nuk ka gjë më vrastare për të ardhmen se indiferenca. E keqja nuk kërkon asgjë tjetër për triumfuar, vetëm indiferencen e njerëzve të mirë si ju. Ndaj bashkohuni me ne të hedhim këtë kalpsirë që përrenon qenjen tonë, kombin tonë, vendin tonë.